të forcoj mekanizmat... Polica gjenë doganor si dhe zyrtar të larë që veritar janë të përfshirë në trafiku në dërkomtar të heroinës. Alarmi është dënë nga ambasadori Amerikanë e Jurikim, e cila tha se raportohet për 65 ton të trafikuar në rajon. Në konferencen e donatorve, ambasadoria tha se kjo trafik droge nuk mund të bëhet pa përfshirje në zyrtareve. Vlerësohet se si 60 dhe rinë 65 ton heroin kontrabandohet në të gjithë rajonin gjithë gjithë vitit. Kjo nuk është vetëm për Shqiprin, por për të gjithë rajonin. Kjo të regon se trafikimi mund të ndodhë dhe mund të ndodhë vetëm mendimën e aktorve shtetror, polic të korruptuar, agent kufitar dhe zyrtar të tjerë të qeveris. Ambasadori Amerikanë e vërejti se krimi organizuar dhe korupcioni përbëjnë kërcenimi për shtetin ligjor dhe mënyra vetme për të luftuar ato është ngritja institucioneve të pavarura. Reforma në drejtësi, si pasaj ka sjedhë një erë të rejnë e sistem dhe kjo është vetën fidhimi. Ndërsa ambasadori Luigi Soreka kërkoj nga Shqipëria që të vendosë në fokus edhe krimet mjedisore, të cilët janë po a shfitim prurë sa trafiku i drogës. Duhet të bëhen përpjekje për të luftuar korupcionin, sidomos në fushën e pastrimit të parave dhe korupcionin publik. Krimi mjedisor nuk është pa viktima, sepse kryohen dëmë ndaj mjedisit. Krimi mjedisor si edhe shumë para dhe është po a shfitim prurës si trektie e drogës, për është e vështirë për të kapur. Ministri i Brendshëm Ledi Çuçi tha se goditja ndaj paligjmërisë është rritur me 215% në krahasim me vitin e kaluar. Gjatë periudhës janar-shtator 2021 janë proceduar penalisht rreth 380 persona në fushën e narkotikëve, krimit ekonomik dhe financiar, kibernetik apo në fushën e krimeve të rënda. Krahasuar me të njëjtën periudhë 2020, kemi një rritje Me rreth 215% vetëm për nëntë muajt e parë të 2021-shit janë sekuestruar mbi 18 milion euro asete kriminale. Bugjeti këtij viti është 4% më i lartë ku 80% e totalit do të shkojë për policinë e shtetit, kryesisht për investime të reja në pajisje dhe teknologji.